Muaji kurri ka shënuar fluksin më të lartë të hyrjeve në portin detar të Vlorës, ndërsa gushti ka postuar rënje si të hyrjeve ashtu edhe të daljeve. Sipas statistikave të portit detar të Vlorës, muaji shtator që gjendemi aktualisht, duket se do të ketë të njëjtat shifra si një vit më parë. Shefi i degës së përpunimeve në portin e Vlorës, Festim Skëndaj, thekson se rënja lidhet me faktin se shqiptarët që jetojnë jashtë vendit apo edhe turistët dhe pushuesit e huaj kanë zgjedhur linjat ajrore. Ne po të llogarisim si ver, korri gusht shtator, deri në këto momente jemi pothuajse njësoj si viti i kaluar. Në korrik për shkakun kemi pasur rreth 1000 ca më tepër se viti i kaluar, por në gusht kemi pasur rreth 1500 më pak. Ndërsa shtatori, deri në këto momente që po flasim, jemi në numrat e vitit të kaluar të presim se si do mbyllet. Për shembull, në shtator deri tani kanë dalë rreth 10200 veta dhe janë futur rreth 5000 veta. Normal shtatori ne për shumë në dalje si plane kemi 12.900, apërsisht 13.000, pra deri tani që i thonë janë dhe 10 ditë më te për akoma, i bjegjet kemi edhe rreth 3.000 veta që të jemi në plan të për realizimin e planit. Kemi si vjetë rritje në përpunim të madhrave, ndërsa dhe kemi dhe rritje në përpunim në mjeteve të vogla. Po të shikosh thash, gushti për shumë ka edhe 2000 veta më pak në dalje, po dhe në hyrje është e njëjtë sasi, ndërsa si mjete të vogla kemi rreth 1000 mjete më tepër se viti i kaluar. Kjo tregon që shumica që kanë zgjedhur dhe linjat ajrore, sepse ata që s'kanë mjete ose si thonë vinë me çanta, janë dhe çmimet ndoshta më të ulta, por s'është vetëm kjo, unë mendoj se gjithë Evropa ka më lehtë linjat ajrore se sa të zgjedh brincin për pikëhyrje në Shqipëri. Skëndaj thekson se 50% të huajve që kanë hyrë nëpërmjet portit dhetar të Vlorës në vendin ton kanë qenë italian, por ka patur edhe të kombësive të tjera, deri edhe amerikan. Nga statistikat që kemi, pothuajse 50% mos më tepër të huajve kanë qenë italian. Pasaj këto ndarjet nuk po ka pasur edhe nga gjithë kombësitë e tjera, belg, spanjoll, ukrainas, anglez, maroken, nga Shtetet e Bashkuara, romun, do më thënë nga gjithë Evropa perëndimore apo dhe lindore. Tashmë fluksi më i madh ka përfunduar dhe po shkohet drejt normalitetit. Në fundjavën e kaluar janë shënuar 700 persona, të cilët kanë udhëtuar në drejtim të Italisë, dërsa shifra në ditët e zakonshme shkon në 200 dhe 300 dalje. Fluksi më i madh tani ka përfunduar, si thua se un thash deri në fund muajit ne për shkak që të jemi në shifrat e planifikimit ton kanë ngelur rreth 3000 veta, më pak bile. Kështu që po thuaj se jemi kthyer në normalitet. Për shkak datën 14 që është shtunë kanë ikur rreth 700 veta. Ndërsa ditë e zakonshme, për shembull, kanë ikur tek 200 veta, 300 veta, shofim, si thonë, se edhe nga tre tragete që operonin në pothuajse gjithë gushtin dhe bile ka pasur dhe ditë të caktuara 4 apo 5 tragete në ditë, në shtator 10 ditë që parë ishin të tre që punuan, ndërsa pas datës 8 ka filluar punojnë vetëm dy linja, dy tragete me një fjallë se cila kompani me një traget.